Πάρα σε το φιλόιμο βίντεο, το γιουφτό για τα απονόσει να κανάλι των θεών υπολίτων, δε το κλικό νησί προζήλες, πορτομάρνιο φτύμε τα βίντεο με τον άμα το ρέα. Φάλε μιντέρ. Si të trajtoni në kushte shtëpie të gjitha problemet me gojën dhe aftë deri te kera e keqe. Gjyshet dinë disa sekrete të vogla që zgjidhin punë aty për aty. Në kushtet e shtëpisë, sot ne do t'ju tregojmë disa sugjerime të tyre të vyera për dhimbje dhëmbësh, plagë të gojës, arome pa durueshme dhe problemet të tjera të lidhura me gojën. Mahisjet që mund të shfaqen her pas here kur si pret, kur je me pushime, një të shtunë, në darke ose një të diel pas ditje, e në këto raste si t'ja bësh. Në këto raste është shumë e dobishme të njohësh disa mënyra të shpejta dhe efikase mjekimesh duke përdorur ingredientet e thjesht dhe natyral që na gjenden në shtëpi. Përveç kësaj, barrat e gjysheve shërbejnë edhe për të pasur dhëmë të bardhë, një aromë të mirë të gojës dhe për të parandaluar krijimin e gurzave. Ja disa nga këto sekrete të urta. Dhimbja e dhëmbëve. Nëse dhëmbi ose dhëmbadha është gëryer, në këtë boshllëk fut një copë karafili. Dhimbja do të zbutet shumë shpejt, derisa të kalojë plotësisht. 2. Përgatit një kompres me gjethe gorshele apo drakoj të lara mirë dhe aplikojni direkt mi pjesën e mishrave dhe dhëmbit. 3. Por edhe një kompres duke përvëluar gjethe të mlagës me pak ujë të valuar nuk do të ishte më pak efikase. Kulloj më pas gjethet e mëllagës dhe vendosi direkt me pjesën e dhimbjes së mishrave të dhëmbëve. 4. Mos u çudit. Pasi ti kesh larë mirë ca gjethet deli, mund t'i përshtypësh gjatë gjithë ditës dhe dhimbja zhduket. 5. Vlen një soje edhe për majdanozin. Merë disa gjethet të fresta të tjerë dhe përtypeni nga dalë. Janë qetsue shumë të mirë për dhimbjet e dhëmbëve dhe mishrave. 6. Pasi ti ke shtypur mirë disa gjethe lakre me lëngun e shtryllur të tyre, njom disa kompresa të vogla dhe vendosi direkt në zonën e infektuar apo të dhimbshme. Ndroje disa herë, kështu kompresën që është mirë të përgatiten me gazdrat e sterilizuara. 7. Ose përgatit një çaj të thjeshtë. Zgjedh 1 litër ujë me një grusht trigoni për 15 minuta. Lëngun e filtruar mund ta përdorësh shumë kollaj për të shpërlar gojën ose për të bërë gargar. Plagët dhe aftet. 1. Në darkë, para se të flesh, fut në gojë një lug mjalt. 2. Përgatit një çaj me 100 gram gjethe borziloku. Lerni të zbutet për rreth një orë në pak ujë dhe më pas zjejni gjethet e zbutura në 1 litër ujë për rreth një çerekore. Me këtë çaj mund të shpëlash gojën her pas herë. 3. Ose mund të bësh përlarje të shpeshta të gojës me lëng limoni.